2 Samuelit, kapitulli 17. Pasaj i tha Feli, i tha Absalomit: lëm të zjedh 12 mijë njerëz dhe të nisëm që sonte ta ndjek Davidin. Duke sulmuar sa është i lodhur dhe i dobët, do ta trem dhe gjithë njerëzit që janë me të do të ikin. Kështu do të mund të godas vetëm mbretin dhe tër popullin do ta kthej te ti. Vdekja njeriu që ti kërkon do të favorizoj kthimin e të gjithëve. Kështu tër populli do të jetë në pashe. Ky propozim u pëlqeu Absalomit dhe të gjithë pleqjve të Izraelit. Megjithatë, Absalomi tha: thirrni edhe arkitin Ushaj dhe të dëgjojmë çfarë ka për të thënë për këtë çështje. Kur Ushaj erdhi tek Absalomi, ky i tha: Ahithofeli ka folur në këtë mënyrë. A duhet të veprojmë si ka thënë ai? Përndryshe, bëj një propozim ti. Ushaj u përgjigj Absalomit: këtë radhë këshilla e dhënë nga Ahithofeli nuk është e mirë. Ushaj shtoi: t'je një atin tënë dhe njëzit e ti që janë trima dhe të egërsuar në kulm, si një arush në fush, së cilës ja kanë marrë këllyshët. Përveç kësaj, ati jytë është një luftëtar dhe nuk ka për ta kaluar natën me popullin. Me sigurinë e këto orë, a i fshehur në ndonjë vrim ose në ndonjë vend tjetër. Në qoftë se në fillim do të idhet mbi disa nga njëzit e tu, kushdo që do ta mësoj ka për të thënë. Midis njerëzve që ndiqnin Absalomin, ndodhi një masakër. Atëherë dhe më trimi, edhe sikur të kishte zemër Luani, do të dëshpëroje shumë, sepse tër Izraeli e di që hytat është trim dhe që njerëzit që shoqërojnë janë trima. Prandaj këshilloj që i tër Izraeli, nga Dani deri në Besheba, të mbidhet rreth teje, i shumë cirëra që ndodhen në bregun e detit, dhe që ti marrësh pjesë personalisht në betejë. Kështu do të arrim në çdo vend që të ndodhet dhe do të bie mbi të ashtu si vesa bie mbi tokë. Dhe nga gjithë njerëzit që janë me të, nuk ka për të shpëtuar asë edhe një. Në rast se të rriqet në ndonjë qytet, tër Izraeli do t'i çojë lojtar atij qyteti dhe ne do ta tërheqim në përrua, derisa aty të mos mbetet asnjë gur. Absalomi dhe tër njerëzit e Izraelit thanë: këshilla e arkitit të Ushaj është më e mirë se ajo e Ahithofelit. Në të vërtet, Zoti kishte vendosur ta bënte të kotë këshillën e mirë të Ahithofelit për të shkatërruar Absalomin. Atëherë Ushaj u tha priftërinjve të Sadok dhe Abiathar: Ahithofeli ka këshilluar Absalomin dhe pleqtë e Izraelit, kështu e kështu, ndërsa unë i këshillova në këtë dhe atë mënyrë. Prandaj tani dërgoni me nxitim njëri që të njoftoni Davidin dhe i thoni: mos kalon natën në fushat e shëtëtirës, por patjetër shko më tutje, me qëllim që mbreti dhe gjithë njerëzit që janë me të, të mos shfarosen. Por Jonathani dhe Ahimaaci mbetën në En Rogel, sepse nuk mund të dukeshin që hynin në qytet. Kështu një shëbëtore do të shkonte për të njoftuar, dhe ata do të shkonin për të njoftuar mbretin David. Por një djali pa dhe njoftoi Absalomin. Të dy u nisën atë me nxitim dhe arritën në bahurim në shtëpinë e një njeriu që kishte në oborr një stern dhe zbritën në të. Pasaj gruaja mori një mbules, e shtriu mbi gryken e sternës dhe shmëndau mbi të gur të bluar, pa vënë re nga njeri. Kur shërbëtorët e Absalomit shkuan në shtëpinë e gruas dhe pyetën: ku janë Ahimaaci dhe Jonathani? Gruaja u përgjigj: ata e kaluan rëken. Ata filluan t'i kërkojnë, por nuk i gjetën dhe u kthyen në Jeruzalem. Pas nisjes së këtyre të fundit, të dy dolën nga sterna dhe shkuan të njoftojnë mbretin David. Dhe i thanë Davidit: shpejtoni dhe kaloni me një herë lumin, sepse kjo është ajo që Ahithofeli ka këshilluar kundër jush. Atëherë Davidi u ngrit me gjithë njerëzit që ishin me të dhe kaloi Jordanin. Në të gdhirë, nuk ishte mbetur as edhe një pa i kaluar Jordanin. Kur Ahithofeli pa që këshilla e tij nuk kishte ndjekur, shaloi gomarin dhe shkoi në shtëpinë e vet në qytetin e tij. Vuri në rregull gjërat e shtëpisë dhe vari veten. Kështu vdiq dhe u varros në varrin e të atit. Pastaj Davidi arriti në Mahanaim, dhe Absalomi kaloi Jordanin me gjithë njerëzit e Izraelit. Absalomi kishte vënë në krye të ushtrisë Amasan në vend të Joabit. Amasa ishte birë një burri të quajtur Jithra Izraeliti, i cili kishte pasur marrëdhënie seksuale me Abigailin, bijen e Nahashit, motër e Ceruiaut, nënë e Joabit. Kështu Izraeli dhe Absalomi e ngritën kampin e tyre në vendin e Galadit. Kur Davidi arriti në Mahanaim, Shobi,
biri Naashit nga Rabahu dhe i bive të Amonit, Makiri, biri Amielit nga Lodebaru dhe Barzilai, Galaditi nga Rogelimi, Solën Shtreter, Legena, Enër Prejdheu, Grur, Elb, Miel, Grur të Pjekur, Bath, Thjerrëza, Perime të Pjekura, Miel, Gjalp, Dele dhe Djath Lope për Davidin dhe për njerëzit që ishin me të, me qëllim që të hanin, sepse thoshin, këta njerëz kanë vuajtur nga uria, nga lodhja dhe nga jetja në shetë të tjerë.